vazhdoj ta them që SPAK ka pasur disa raste që ka treguar se nuk ka qenë një institucion që ka zbatuar ligjin në konform kushtetutës. Patjetër që ka devijuar disa herë dhe këtu më lejoni të përmend përsëri qëndrimin që është mbajtur me kryetarin e Partisë Demokratike, kryetarin e opozitës, doktor Berishën, për mënyrën se si e kërkuan me urgjencë heqjen e imunitetit dhe arrestin e tij shtëpiak pothuaj prej një viti. Në një rast që nuk kemi absolutisht se çfarë të mbronte SPAK në atë hetim që kanë hapur për kryetarin e Partisë Demokratike zotin Berisha, për arsye se është një vendim i Këshillit të Ministrave, kemi shpjeguar disa herë prej shumë vitesh më parë, nuk kishte rrezik prishje provash, nuk kishte rrezik largimi nga vendi dhe masat e SPAK ishin të tilla. Ndërsa për zonjën Balluku, për shembull, un kam një kontestim përse SPAK kërkoi pezullim në fillim të zonjës Balluku, thjesht pezullim nga pozicioni i zëvendësisë kryeministrit dhe ministrës dhe nuk kërkoi direkt heqjen e imunitetit. Por i dha kohë Ramës që të bënte ato lojra që bëri duke e vonuar, duke mos e zbatuar vendimin e SPAK për pezullim nga posti i ministres, duke çuar në gjykatë kushtetuese, duke zvarritur prej 3 muaj. Ishte një qëndrim favorizues kur SPAK sot po këmbgul për t'i hequr imunitetin, për ta çuar në një masë arresti shtëpia apo arrest në burg? Pasi nuk ju realizua kërkesa e parë për pezullim. Pra, nëse do të ishte pranuar kërkesa për pezullim nga ministre dhe zëvendësisë kryeministre, atëherë zonja Balluku do të vazhdonte të ishte e lirë në rolin e deputetes dhe do të kishte ndikuese. Në fakt, kërkesa për heqjen e imunitetit u kërkua pasi nuk u zbatua nga kryeministri urdhri pezullimit. Pra nuk e mori që në fillim, po ta kishte marrë që në fillim, atëherë nuk do ishim në këtë situatë. Se nuk do të ishim në këtë situatë, do të vendoste ndryshe Partia Socialiste, do të pranonte kërkesën për heqjen e imunitetit, mendoni? Edhe mbase mund ta pranonte, jo se do ta pranonte e detyruar, po këtu lozi, pra ju dha mundësia të loste me punën e pezullimit. Gjithsesi, tashmë që i bëri thjesht një shkarkim de jure dhe de facto po e mban aty, vazhdon të jemi në të njëjtën situatë. Pra kemi një zëvendësë kryeministre që nuk është në detyrë, por në fakt i ka të gjitha kompetencat e zëvendësë kryeministres dhe të ministres siç ka qenë më parë. Zoti Baçi, më lejoni të përcjell për ju për edhe audiencën një reagim të fundit të Komisionit Evropian, konkretisht pas interesimit të gazetarëve të Top News, për faktin që raporti Partisë Socialiste sugjeron rrëzimin e kërkesës së SPAK për arrestimin e zonjës Balluku. Ne nuk komentojmë për çështje që janë në proces, si takon Kuvendit të Shqipërisë të shqyrtojë kërkesat për heqjen e imunitetit të anëtarëve të saj. Është ky reagimi që ka dhënë pak minuta më parë Komisioni Evropian për Top News sa i përket qëndrimit të mazhorancës në lidhje me imunitetin e zonjës Balluku. Si e vlerësoni, si e komentoni? Normal, institucionet e Europës të gjitha një qëndrim të tillë mbajnë, nuk mund të futen dhe të japin vendime apo të bëjnë gjykatën, se nuk ju lejohet një gjë e tillë, por e kanë dhënë mendimin e tyre, mos ndaloni veprimtarinë e SPAK-ut, mos ndërhyni tek gjyqësori, mos ndërhyni tek drejtësia. Kjo është një fakt i dukshëm, një fakt që është dhënë shpesh herë dhe nuk ka nevojë më të presim për reagimet e institucioneve të Bashkimit Evropian. Janë të qarta këto, dhe ky reagim është një reagim në vazhdën e qëndrimeve që mban Bashkimi Evropian dhe të gjitha kanë një qëndrim. Mos ndërhyrje, mos pengim të punës të SPAK-ut dhe të gjithë organeve të drejtësisë. Bllokimi që i bën Edi Rama me mazhorancën e vet është një rast i pa precedent për një mazhorancë që deri dje propagandonte me të madhe për atë se çfarë duhet të silleshin politikanët me drejtësinë. Pra duhet të ishin të gatshëm për t'u vënë në dispozicion të drejtësisë pa asnjë lloj pengese. Në fakt po bën blok për ta penguar drejtësinë, madje po ndërhyjnë edhe te kodi i procedurës penale për t'i hequr kompetenca SPAK-ut, për mos ta lënë SPAK-un të vazhdojë hetimin. Nga ana tjetër i thotë je i lirë të hetosh, po nga ana tjetër nuk i jep të drejtë që të marrë një masë ndaluese
për të lehtësuar hetimin. Në një kohë që kemi një deklarat vetë prokurorëve special në Kuvendin e Shqipërisë te Komisioni te Këshilli i Mandateve dhe Imuniteteve, ku zonja Balluku ka intimiduar dëshmitarët, ku ka lëvizje për të prishur provat. Pra, ishtë lënë e lirë zonja Ballukut që të ndikojnë mbi këtë proces hetimi, të lehtësoj veten e vet, të mbroj veten e vet në mënyrë paligjshme. Zoti Baçi, dhe një pyetje të fundit, çfarë do të vinë ndryshe në protestën e të enjtes kur në kuvend do të kalojnë edhe 2 raportet? Pra, do të rrëzojnë apo do të miratojnë vetet për të parë, por që do të jenë pjesë e rendit të ditës? Rrëzimi është 100% i sigurt për arsye se kemi një vendim, një raport përfundimtar të Këshillit të Mandateve të mazhorancës, pjesën e mazhorancës, e theksoi se Partia Demokratike dhe Opozita ka një tjetër raport që do të votoj për rrëzimin do të votoj pro kërkesës SPAK për heqjen e imunitetit. Po si do të organizohet protesta? Do të ketë diçka ndryshe në raport me protestat e mëparshme, duke qenë se do të jetë përgatitje në të njëjtën kohë që zhvillon punimet seanca? Mendoj se është një protestë e veçantë, një protestë reaguese, revoltuese për qytetarët, u bë thirrje qytetarëve pa dallim, sidomos socialistëve të ndershëm që të jenë në protestë përpara parlamentit, për arsye se në parlament do të hyjë një hajdute e vërtetuar tashmë dhe nuk lejon që drejtësia të merret me të. Në këtë drejtim ajo turpron së pari, përveç se i vjet socialistët, edhe i turpron ata se socialistët ndershëm nuk janë pjesë e grupit të hajdutëve që ka uzurpuar Partinë Socialiste, ka uzurpuar gjitha institucionet. Po, është në fazën e akuzës se vetëm gjykata të bën të fajshëm ose jo. Shumë kënaqësi t'ju kisha në këtë komunikim. Gjykata të bën të fajshëm, ndjes patjetër gjykata të bën të fajshëm, por ne kemi tashmë një mal me prova të vënë në dispozicion nga SPAK që sikur dhe gjysmë atyre të vërtetohen, që do të vërtetohen, presupozohet se është e dënueshme. Zoti Baçi, faleminderit dhe një herë, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.